Qeveri, të jap medaljen për shërbimet të shquara General Major Zuber Dushku. Kjo medalje jepet General Major Zuber Dushku me motivacionin për kontributin e dalluar në kohë paqe për shërbimet të merituara në detyra me përgjegjësi të lartë. Ndjehem shumë i nderuar dhe i privilegjuar që të jem i pari në të ditë shënuar që të marrë të dekorat lartë. Besoj shumë që ky vlerësim i përket sot të gjithë atyre që mbajnë shenjën e forcës tokësore. Dhe një përgjigje. Që e meritojnë të flasin, që janë të gjithë ata që do të dekorohen sot, por gjithsesi ashtu siç e thash, përfitoj nga ky rast duke thënë dy fjalë. E para, forcat vetar matosura ta gëzoni 102 vjetorin e ekzistencës dhe shërbimit që keni bërë ndaj adheut Shqipërisë dhe Shqiptarëve. E dyta, është një moment dhe një rast shumë i mirë për t'i treguar, mos pari vetes tonë, por atyre të cilve ne u shërbejmë çdo ditë, se ndofta ne meritojmë shumë shumë se kaqë, por këto medalje janë dhënë në besimin e plot se jo vetëm General Dushku si komandant i forcës tokësore të forcave tona të armatosura meriton një medalje të tillë, por nëpërmjet tij dhe të gjithë atyre që sot do të marrin medalje, të gjithë ata që kanë adhuruar, punuar, luftuar, stërvitur, edukuar, trajnuar, shërbyer në forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë. Ta gëzoni festën. Ftoj shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Major Jeronim Bazo, të jap medaljen e mirënjohjes zonjës Shqiponj Dautaj. Të zonjës Shqiponj Dautaj me motivacionin për kontributin e dhënë në shërbimin e forcave të armatosura në vite. Radhë parë dua t'ju uroj të gjithëve gëzuar festën e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Dua t'ju falenderoj nga zëmra që në këtë stad të karierës sime ndjem e vlerësuar dhe e privilegjuar për këtë medalje që është shumë signifikative. Ftoj sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Mbrojtjes, zotin Arjan Kraja, të jap medalje në shërbim të adheut nën kolonel Arben Kinxhi. Kjo medalje i jepet nën kolonel Arben Kinxhi me motivacionin për kontributin e dhënë në kohë lufte në shërbim të adheut. Unë dua të falenderoj Ministrinë e Mbrojtjes dhe Shtabin e përgjithshëm për këtë vlerësim. Por një vlerësim të veçantë dua të bëj për gjithë forcat speciale, sidomos për kontingentin e parë që ka shërbyer në Afganistan. Ftoj zëvendës shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Major Viktor Bërdo, të jap medaljen për shërbim të shquara kolonel Nazmi Cahani. Kjo medalje i jepet kolonel Nazmi Cahani me motivacionin për kontributin e dalluar në kohë paqe për shërbime të merituara në detyrat me përgjegjësi të lartë. Atëherë, duke falendëruar gjithë e prorët e mi për vlerësimin që më kanë bërë, unë ndaj këtë vlerësim me kolegët dhe miqët e mi të drejtorisë planifikimit, pa punën e cilve sot nuk do të isha këtu. Falendërit. Ftoj zotin Gjemal Qefalia, antari Komisionit të Sigurimit, të jap medaljen e mirënjohjes zonjës Liliana Mero, një nga gratë e para oficere. Faleminderit zonja ministre Kodheli, që mendoni edhe për gratë e dala në rezervë. Kjo medalje ju takon të gjitha mikeshave të mje, kolegët mje të viteve 67-69. Edhe unë ju uroj
gëzuar festën e ushtrisë. Faleminderit. Zonja zotëritë të nderuara, mi mbrëma. Kush është burr nuk frigohet, por vdes një dëshmor. Në vetëdije të këtyre vargjeve, në të vetë ndjerën e kësaj thirrje, mira të rënd, mira dëshmor, miliona zëmra rreth idealit e idealeve, Atdheut. Atmosfera festive e 7 vjetorit të shtrimit Atdheut, si kur kishtë ndodhë prej vitesh, pashtoj qënje tona dhe në heshtje për kushtim, ne nderuam të rëndët. 102 vjetë pamvarsi, 102 vjetë forcat armatosura, sot garantojnë në gjirën e NATO-s paqen dhe prosperitetin kudo e kurdo që t'i kërkohet. Të nderuar miq, ndihemi të emocionuar që në mbyllje të kësaj mbrëmje jubilare dhe ceremonie ka i domethënëse, 102 vjetorit pra të krijimit të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, orkestra frymore dhe perkusive, nën kujdesin e veçantë të ministrit të mbrojtjes zonjës Mimi Kodeli, të cilën orkestra e falenderon dhe uron sukseset më tejshme në punën e saj fisnike, do të marrë një koncert jubilar me tematikën liria. Populli u këndon herojve është titulli që kompozitori më i njohur shqiptar Kujtim Laro në rapsodinë e tij nr. 2 evokon eposin e një ngjarje të madhërisht për lirinë e popullit tonë, 28 ndorin e 1912-ës. Motivet e këngës slave, polifonia toske, rapsodi veriut, të gjitha së bashku, harmonizohen në mënyrë më të natyrshme, duke dhe një mesazh të mrekullueshëm, bashkimi, veri jug, një komb, një gjuhë. Thank you.
Thank you.